Çdo mbrëmje vonë, neonët e zbekt mbinin mbi heshtjen. E nata krihte flokët e thinjur të qytetit. A i shkonte tek rruga kryesore. E gërmonte në kosh në dritën e një elektrikudore. Para makinës së pastrimit. Për të gjetur ëndrrën që kishte parë mbrëm. Sonte si për çudi nuk mundi të gjente asgjë. Nga që një qenë ndatësak i ngopur kishte luajtur mbi darkën e tij. Dy pikaloti shpëtuan mbi plera të shkapër derdhur. Me duart e palara dhe me shpirtin e pastër, mblodhi lotët dhe i futi në një qoshe të trastës, duke vënë mbi shpinë që i peshonte sa një mal. Përball, në anën tjetër të rrugës, ndodhe i busti një angjëlli, që me siguri, duke të vdekur dhe atje në parajs, përshpëriti më vete dhe po i vinte keq për të. Me gjithatë, ju afrua, e puthi dhe me duart nga qielli, lutej që të nesërmen qeni të tregohi më i mirë, e të ndante fatin me të, nga që atë dhe unë e kishin bashkë. Gjelina Matshi Keçi interpretoi Artemis Prifti.